وَلَقَتَلِ الْمُتَّقِينَ وَلَا عُدْوَانَ إِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى مُحَمَّدِ بْنِ عَبْدِ اللَّهِ الْمَبْعُوثِ رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ وَمَنِ اسْتَنَّ بِسُنَّتِهِ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ اللهم عز وجل فالندرم رئيتي فالد انديم كركم صلوات والسلام يا درغي محمد صلى الله عليه وسلم فاميليا ستي تندرشمه shokve ti, fjesnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së ti deri në ditën e gjykimit. Falënderojmë Allahun Azza wa Jall që jemi musliman, që na ka gradu dhe na ka vlerësu me dinin e vërtet, i cili din bën dobi dhe bën hajr në ditën kur do dalim para Zotit Allahut Subhanu wa Ta'ala. Falëndërim Allahun Azza wa Jall që na ka bërë ummet i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, i cili është pejgamber i fundit, vula e pejgamberisë më i dallum dhe më i veçum. Në ditët që jemi janë ditët e para të muajit Rabiul Awwal. Muaji Rabiul Awwal sipas hanës, sipas numërimit, si pas hijrejtit, si pas asoj që musliman të inumrojnë ditit e tyre edhe e logaritin imrin e tyre. Në këtë mujt të bekum, Allahu Azza wa Jall e zgjodhi një datë të bekume, datën 12, për të lindë një pejgamber i bekum, i cili do të ndriçoj këtë dunjo në gjitha aspektet dhe njerëzit dhe të andriqoj dhe lecoj hyrjen për në gjennet. Dhe në këtë muj, dhe në këtë datë muj në Rabiul Awwal, datën 12, lindë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lindë jetim. Lindë jetim. Thuhet që 6 muj para se me lindë vdes, thuhet që nana e tij kur ka qenë në 6 muaj sa zani, atëherë vdes Abdullahi i baba i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por na nuk do të flasim për lindjen e tij gjithsesisht, do të flasim për nishanet dhe alametet që i ka lindja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ato nishana e alametit i kanë marrë gjithë njerëzit, edhe ato që i kanë dashur, edhe ato që nuk i kanë dashur, më vonë. Sepse ai ka lindë si një fëmijë i zgjeshtë, i vogël, i cili pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vitin që lind quhet viti i elefantit, Amul Fil. Pse? Sepse në këtë vit ndodh një ndodhi e madhe, vitin 571. Si pas lindjes e Isaut alayhi salam. Dhe këtë vit ndodh ndodhia e madhe që mbreti i Jemenit, i cili i ka xhelozu Qabës. Këti pejgamberi kam parapri ndodhi të mëdha, i kam parapri probleme të mëdha që këto ta vullosin dhe ta vërtetojnë vitin e lindjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka mundsi dikush më thon ka qenë viti 572, ka mundsi dikush më thon ka qenë viti 570, na e dim 571. Ama askush s'u thotë se nuk ka lindë në vitin e elefantit, në vitin kur ka ndodhur ndodhia me elefantit. Pse? Sepse mbreti i Jemenit i xhelozoi kë Qabës. I xhelozoi ke Qabës. Dhe ai ka të ndërtu një tempull të madh aty në mes pritar. Dhe çfarë ban? Përgatit një ushtri të madhe. Përgatit një ushtri të madhe. Dhe këtë ushtri të madhe, çka
e pajis me kafsht më të mdhaja, elefantat, i zgjedh më të mdhajat, më të veçumet, i armatos mira të ushtar, edhe thot shkojni ta prish një qabën, ta rënëj një qabën. Me zhduk qabën që më moskejse në ruzëdin toksor, një shpi që e ko emrin qabë, përse, kur zhdukët qabja, njerëzit më kanë marrë të une, edhe më une do t'jena domaqini gjitha tëve misafirve, jo qabja, shpia e Zotit. Dhe ata para se mi hinë në Mekë, Allahu Azza wa Jall, natyrisht nuk do të lejon që dikush të rënojë shpinë e tij. Shumë zullumqar ka pas kjo histori, që janë mundu me rënu shtëpinë e Zotit, qabën. Por se Allahu Azza wa Jall nuk ka leju që ajo të mbetet e rënume, ndoshta është dëmtu, ndoshta është shkatru, ama nuk ka leju që të mbetet e rënume, e ka bo dikan sebeb, ose ta mbroj atë shpit Zotit, ose ta rinë dërtaj. Dhe kur ushtria e mbretit Jemenas arin në advent, në hyrje të qapës, në hyrje të Mekës, më mirë thonë, Allahu Azza wa Jall, për me mposht këtë mendje madhë, për me mposht këtë ushtri të madhe, për me mposht këto kafshë të mdhaja, elefantim, me tonelate, me ton të ronda të mdhaja, me metra të gata, me metra të nalta, çka e qon kafshën më të butë, kafshë e cida friget për hijes vetë, shpendet. Dhe Allahu Azza wa Jall këtë ndodhi e përmend Kur'an në suretul Fil. Dhe Allahu Azza wa Jall thot, ka zbrit suret plot për këtë ndodhi, për me tregu se kjo ndodhi është madhështore dhe rëndësishme për umetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Sepse kjo ndodhi ka ndodhur para se më ardhi Islami, para se më zbrit Xhibrili me i fjalën Ikra. 40 vite përpara ka ndodhur kjo. Mas 40 vjetëve i vjen shpallja pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ama shpallja këtë ndodhi e përmend sepse është madhështore. Por më u çon mesazh gjithëve se simbolika e asaj shpisë është me Islamin e njëjtë. Kush sa dolet përgatitet me ushtar, kush sa donet përgatitet me ushtri, kush sa donet përgatitet me armatim, kush sa donet përgatitet me hile dezinformata për këtë fe, kjo fe ka me mbetë e qëndrushme deri në ditën e gjykimit, s'ka kush i del karshe. E Allahu ato zullumqar tamam mrin me ndjemansin më të madhe, i nënçmon me çka? Me krijesat më të dobta. Me krijesat më të dobta. Tamam Gaddafi mendoi se është bëu diçka, e nënçmoi një fëmijë 16-17 vjeçar. Fëmijë i vogël, kur gjon. Kjo është ligji i Zotit, se çdo kush që merr guximin me luftu këtë fe, e ka mposh veten dhe i ka ardhur në fundi. E na musliman tash e udhës që me punu dhe me vepru, edhe me pasë mbështetje të fortë në Allahun Azza wa Jall. Thotë Allahu Azza wa Jall, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Thotë o Muhammed, o umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, a e kujtohet, a e dini, kayfa fa'ala, si Zoti boni me ashabul fil, me pronart e elefantave. Do të me kalorësit e elefantave. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Thot Allahu kurthën atimve, hilin atimve, është kar fjala fi tadlil, e çën dalalet do të të bëni të humbën. Dikush ka bëu plan të madh, ai mbreti kishte bëu planifikime të mëdha, strategji të veçantë, ka kanë me sulmu, si kanë me sulmu, ku kanë më mshu, ku është pika më e dobët aty ndërtimi. Thot Mekja ka hijet makollaj, ka dilet makollaj, ka bo tërheqja, katapulta që kishë përgatit, dveçanta me zjarme, me gurës të mdhej, gjitha përgatitet, por Allahu thot që kurthët e atinve, i qenë dalalet, i qenë humbje, i bonit pavlefshme, s'kishtë të fajde pitinve. Wa arsela alejhim tajran e babil, thot dhe atinve, ju qoj shpend, tajrë, shpend ju që atimve, shpend të vogla e dveçanta, të cilët
të cilët në komët e tyre bardhnin çka gurës. E këta gurës dikush thotë janë kona ato, mi janë kona ajo, na e dim gurës janë kona ato. E çka ka pas mrena ngur, nëse dikush ka jetu pinëve në vaktin e tyre, në dvelin e të kallzoje. Na themi gurës ndalmi aty ku ka ndal Kur'anin, nuk filozofojmë manaton. Termihim bi hijaratin min sigjil, thotë ata shpejt të e babilit, qka fillon që mi gjujt ushtrin dhe elefantat e ati mbretit, bi hijarat e min sigjil, me gurës nga sigjili. Sigjil thu që janë gurës që kanë me vete zjarë, që kanë me vete nëzëci, që kanë me vete dënim, lojdoj komente që e përmendin komentator të Kur'anit. Por nësë temi kam pas gurës sigjil. Fejalehum ka asfin ma akul. Fejalehum ka asfin ma akul. Dhe Allahu Azza wa Jall Këto i shëndrej në coftina. Këto i shëndrej në të vdekun. Këto i asgjësoj i boni sikur se mos me kon. Kështu është më shqip komentimi këtë ajetit kuranor. E gjithë kjo është nishan për vitin e lindjes së pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, dhe jo rastësisht kjo sure përmendet edhe më pas të gjithë muslimanët dhe gjithë njerëzimi, se kjo ndodhi është marrë vesh tek gjithë njerëzimi, gjithë ta dinë se në këtë ditë, në këtë vit që ka ndodhur ky problem i madh, kjo ndodhi e madhe, në këtë vit ka lind një pejgamber i madh me një libër shumë të madh. أقولوا قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم